shkruan Letizia Tortello. Për shkak të një marrëzie të ish kryeministrit tim David Cameron dhe me dëshirën për të eliminuar krahun e djathtë brenda konservatorëve, ai thirrri referendumin mbi Brexit, duke menduar se do ta fitonte atë. Unë jam sot një qytetar ju i BE-s, ndërkohë në fundjavë do doja si ju. Donald Sassoon nga Londra është spektatori një herazi më i afër dhe më i largët i zgjedhjeve të fundit në Bashkimin Evropian. Për një nga historianët më të njohur bashkohor, profesor në Universitetin Mbretëresha Mary dhe autori i librit Quo Vadis Europa, distanca nga fati i komunitetit ton është sa një palë dylbi. Nga bregu për te i kanalit, ai i bën një kritik të pamëshirshme dhe asaj që ndoshta ne evropianët nuk jemi në gjendje të shohim. Profesor, për fat keq, edhe këtë herë fitoi partia e abstenuesve. A krijon kjo një problem legitimiteti demokratik të parlamentit të BE-s, 450 milion qytetarët evropian që kanë shprehur mendimin e tyre? Është një lajm i keq, por jo befasues. Pjesërisht, kjo ndodh sepse krahasuar me ato kombëtare, zgjedhjet e Parlamentit Evropian u premtojnë pa kompetenca antarëve të zgjedhur, edhe pse eurodeputetët kanë më shumë kompetenca se sa 20 vjet më parë, por problemi i vërtet është abstenimi i madh edhe kur ka zgjedhje kombëtare. Ne flasim për Parlamentin e BE-s sikur BE-ja të jetë një shtet, por Evropa nuk zotron asnjë nga fuqitë jetike të shteteve kombëtare. Fjalën e kanë për kompetencat e vendosjes së taksave dhe mbledhjes së tyre për të vendosur një politikë të jashtme, për të kontrolluar ushtrinë si dhe sistemet e mirëqenie sociale, siç e theksoi me të drejtë dikur Margaret Thatcher, e cila sigurisht nuk ishte një pro-evropiane, por euroskeptike. Rritja e numrit të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian e bën gjithnjë më të vështirë ndërtimin e një Evrope të fortë. Jam shumë pesimist mbi të ardhmen e Unionit dhe do ta shpjegoj arsyen. Sot jemi në një moment kur politika botërore po luhet në akse të ndryshme, nga konflikti ruso-ukrainas tek rritja e fuqisë kineze, sidomos nga pikpamja ekonomike. Pastaj është e panjohura në SBA. Ne duhet parashikojmë një perspektivë sigurisht jo të këndshme se Donald Trump do të fitojë zgjedhjet në nëntor. Ndër të paktat gjëra të qarta është se ai shqetësohet shumë pak për Evropën. Sigurisht BE-ja duhet vazhdojë të zgjerohet me Ballkanin, por kjo nuk do të thotë se ajo mund të besojë vërtet se do të bëhet një fuqi globale apo një shtet federal. Kjo është një utopi, një ëndër iluzive. Euroskepticizmi është pjesë e mendimit evropian. Me dallimin që dikur kritikët ishin majtas, tani janë të djathtë dhe kjo s'duhet në abis. Nuk ka shembuj të dekadave të fundit të shteteve që arrin të bashkohen, ashtu si BE-ja mund të pretendojë të mendojë si një shtet. Nëse analizojmë historinë evropiane në shekullin e 19, kishte shumë pak shtete që ekzistonin më herët, pra në shekullin e 18, pas luftës së parë botërore, vetëm një shtet që u formua nga bashkimi i shteteve të tjera ekzistuese ishte Jugosllavia, dhe ne e pamë se si përfundoi. Perandoria cariste që arriti të dalë nga rënojat e Bashkimit Sovjetik, nda në shtete të ndryshme. Ajo që mund të ndodhë edhe me Evropën, është një ndarje më të ishme midis shteteve ekzistuese. Nga ana tjetër, diçka e tillë po ndodh. Skocia dëshiron të shkëputet nga Mbretëria e Bashkuar, apo mendoni për Katalonjën në Spanjë, për Belgjikën e ndarë në Flamand dhe Valon. Unë mendoj se ne po ecim në drejtim të zgjerimit të shteteve të vogla dhe jo të bashkimit. Është e vërtet, po e është një krijesë antihistorike. Kjo nuk do të thotë se nuk mund të ndodhin reforma që e bashkojnë ato më shumë se sa sot, por në mënyrë paradoksale, BE lehtëson ndarjen e brendshme midis shteteve të ndryshme. Katalonia mund të thotë, e pse duhet jemi ende pjesë e Spanjës, nëse mund të shkëputemi dhe të mbetemi ende brenda Evropës, duke pasur një zonë në vendimarrje? Të njëjtën gjë mendojnë edhe nacionalistët skocezë, të cilët janë shumë pro-evropian. Shumë votues janë të pakënaqur me tendencën politike normale dhe po pozicionohen më shumë djathtas se sa majtas. Edhe sikur të marrin parasysh suksesin e Mélenchon në Francë, që doli më mirë se Partia Socialiste, në rritje është edhe e majta ekstreme, por në qendër dallimet janë gjithnjë e më pak të dukshme. E majta tradicionale është vendosur drejt zonës së moderuar, ndërkohë në rastin e së djathtë së re, shohim se me Giorgia Meloni, partia e vetme ekstremiste në pushtet, u moderua më njëherë. Pushteti e qetësoi, sepse kur të duhet të qeverisësh, të duhen fanatikët e tu, por edhe qendra, edhe votuesit e së nesërmes. Unë parashikoj që e njëjta gjë do të ndodhe edhe me Marine Le Pen. Unë them se partitë e djathta janë të përçara mes tyre dhe kjo do të thotë se nuk do të ndryshojë shumica në parlamentin e BE-s. Prandaj, përparimi ultra të djathtëve nuk do të ketë një rëndësi të madhe në jetën e përditshme të votuesve evropian. Shumë e çuditshme që Biden e kurorëzon Macron si lider, por vetë ky i fundit është në gjendje të garantojë stabilitet në Francë. Sot në Union nuk ka asnjë zonë që të më duket më interesante dhe më e denjë për besim për një kurs tjetër të BE-s. Aksi tradicional Francë-Gjermani nuk ekziston më, shkak të dobësisë të dyja vendeve, vjen keq që ju a them, për momentin Evropa nuk ka një udhëheqës. Për shtati pamfleti, marr nga La Stampa.